Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Në vitin 1430, Perandoria Osmane nën Muratin e dytë merr qytetin bizantin të Selanikut. Mbretërimi i Sultan Muratit shënohet si periudha e luftrave osmane kundër princërve feudal të krishterë të Ballkanit. 1798, formohet Republika e Zvicrës. Në 1798, trupat franceze pushtuan plotësisht Zvicrën. Konfederata e vjetër zvicrane u shpërbë. Deputetët e kantoneve e shpallën Republikën Helvetike, një dhe të pandarë. 1827, në Vienë, 20.000 njerëz marrin pjesë në varrimin e Ludwig von Beethovenit. Ai u nda nga jeta pas një pneumonie të rëndë. 1831, fillon kryengritja e madhe boshnjake, shkaku bën reformat nga sultani për heqjen e sistemit feudal të administrimit. 1852, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ohio shpall të palishme për fëmijët në moshën 18 vjeç dhe gratë që të punojnë më shumë se 10 orë në ditë. 1864, Britania i kthen Greqisë ishujt e Jonit. Shtetet e Bashkuara të Ishujve Jon ishin federat prej 7 shtete ishuj nën protektoratin e Britanisë nga viti 1815-1864. Në vitin 1867, SBA, Kongresi miraton ngritjen e përmendores Lincoln në Washington DC. 1879, opera e Tchaikovskit Yevgeni Onegin shfaqet për herë të parë në Moskë. Yevgeni Onegin është roman në vargje shkruar nga Aleksandr Pushkin. 1925, nga forca zogiste në fshatin Dragobit të Tropojës, u vra në rrethim Bajram Curri, adetar demokrat revolucionar udhëheqësi kryengritjeve shqiptare kundër Turqisë dhe Serbisë, njëri ndër personalitetet më të rëndësishme të kohës. 1936, zgjedhje në diktaturë. Propaganda naziste shpall se 99% e gjermanëve kishin votuar për kandidatët nazistë. 1947, fillon zyrtarisht kryengritja Malagasy kundër sundimit kolonial francez në Madagaskar. 1949, Turqia njeh shtetin e Izraelit. 1951, rasti Rosenberg, Ethel dhe Julius Rosenberg akuzohen për komplot dhe spionazh. 1973, lufta e Vietnamit. Ushtarët e fundit amerikan largohen nga Saigon, Vietnami i Jugut. Në total numri të vdekurve arrin në 930.000 vietnamez të veriut, 180.000 vietnamez të jugut dhe 45.000 amerikan. 1982, akti i Kanadas, 1982 merr mirënjohje mbretërore nga mbretëresha Elizabeta e dytë, duke vendosur skenën që mbretëresha e Kanadas të proklamoj aktin e kushtetutës 1982. 1994, serbët dhe kroatët nënshkruan një armë pushim për t'i dhënë fund luftës në Kroaci. 29 mars 1999, forcat serbe ekzekutuan dhe masakruan 49 shqiptarë në fshatin Beleg të Deçanit, një hakmarrje mizore kundër popullatës civile shqiptare për shkak të bombardimeve të NATO-s. 2004, Bullgaria, Estonia, Letonia, Lituania, Rumania, Slovakia dhe Slovenia bëhen anëtare të NATO-s. 2004, Republika e Irlandës bëhet vendi parë në botë që ndalon pirjen e duhanit në të gjitha vendet e punës duke përfshirë bare dhe restorante. 2017, Britania e Madhe citon nenin 50 të traktatit për bashkimin evropian duke inisuar zyrtarisht Brexit.